Kreq Farkan deritash institucionet e Kosovës janë mostrat e gishtrinve që pas analizave kanë dalë të jenë të Faton Hajrizit. Por si pas Ministres së Punve të Jashtme Donika Gërvala, nuk dihet nëse këto dëshmi janë të personit të vrarë të premten e 19 korrikut nga policia serbe në Banja Kovilaqa. Pas verifikimit në Kosovë, është konstatuar të jetë qytetari i Kosovës Faton Hajrizi, mirë po nuk kemi as një garancë që bëhet fjalë as për personin e vrarë dhe as për ndonjë prej pretendimeve të tjera. Deri tani, gjithçka që ka ndodhur në Serbi është në mjegull, nuk mund t'i themi qytetarëve tanë që kemi informacione të sakta. Gërvala tregoi të mërkurën se kanë kërkuar edhe nga ndërkombëtarët përfshirë misionin e Bashkimit Evropian në Beograd, që t'u ndihmojnë në zbardhjen e rastit dhe trupi i pajet t'i kthehet familjes për procedurat mortore. Me disa prej shteteve evropiane, Kosova është në bisedime për t'i bler objektet ku do të funksionojnë ambasadat e Republikës. Deri tani jemi në negociata me Berlinin, me Romën edhe me Parisin. Ndërsa për kosovarët që jetojnë në Mërgim, Ministria e Punëve të Jashtme njoftoi se i ka ulur tarifat konsulore. Madje për rikthimin e shtetësisë për diasporën në Gjermani nuk do të ketë fare nevojë për pagesë. Procedurat janë të thjeshta dhe janë të shpejta. Procedura është shkurtuar dukshëm, ndërsa shumica e dokumenteve të cilat nevojiten për rikthimin e shtetësisë mund të merren në e-Kosova. Gërvala bëri thirrje për gjithë mërgatën që të marë pjesë në regjistrimin e diasporës. Këtë ata mund të bëjnë edhe sa janë në pushime në Kosovë pasi janë aktive zyrat me këtë qëllim.